Të dashur miq, jemi këtu mëngjes për të nisur për të gatuar. Unë do të gatuaj një peshë salmon furre, po çaj ngjendesh ka të tjerë pasigës. Të dashur miq, erdhi momenti për të gatuar të salmon. Atëre, ne përbërësit e salmonit kemi domatet verë, domatet zezë, kemi patate vjollë, kemi dhe filizat, panxari dhe majdanozit, atëre kemi dhe spangon dhe erëzat mix si gjithmonë. Atëre, nisim radhën e partë të punës për gjithë ju të një shikur si jeni duke në ndihur në këto momenti që jeni të shumë, si ju që në ndihshin dhe përsëritje dhe ju që në ndihshin në përmjet YouTube-it që ndronë në shoqërinë tonë, dashurmi se vërtet do shikoni receta shumë interesante dhe shumë të shpejta. Atëherë më kujdes, asistentja ime më ka hequr thikën. Më ka hequr thikën dhe më duhet për të marrë thikën. Atëherë më kujdes, filloj me radhën e punës. Atëherë çfarë bëj? Shikoni për Mateun e thikës, filloj heq në kurën e brendshme, pjesën e brendshme. Kjo është një tram salmoni. Eqim tramqën. Një dhe që bëjmë dhe nga ana tjetër. E kalem këtu që kamerë ta fokusojnë më kollaj. Shikoni për. Me kujdes. E heqim. Dhe si që kemi salmonin, e qërë mirë nga halët, shofim të gjitha halët, e qërë halët e mdhaja, dhe e mështjedim në të mënyrë. Atëre, me kujdes, marim spangon. E lidhim me fillim. Me kujdes. Kjo është vështësia e vetme që kjo recet ka. Sabo, ne ta lidhim. Me kujdes, i apëm. Thjesht për ta mbajtur. Shko për si delë. Atër, ta nisim dhe njën nga fillimit të dashur miq. E nisim njën nga fillimit pasi ta shtërdojmë mirë. E marinojmë pak me kryp, piper të zi, mix, dhe pa humbër kohë fillim me radhën e parë. Dhe kemi gati. Atëherë që ne i bijem për shkurt e nisim nga anë tjetër. E bijem vetëm një herë. Me kujdes. E lidhim në të mënyrë. Dua ta shtrëngoj fort. E kapim të sërisht. Pusit.
dhe mos eksperimentojmë, no? Qa bëjmë, marrim tavën, eqim spangun, shtemë, shtemë tavën, shtemë pak vaj liri, dhe, opa, në kalli prapë. Në shpëtoj, edhe një, me kujdes, në shpëtoj të radhë dhe që mos në hapet, dhe thoni ju, në marim lopatën. Dhe e vendosim në furë. E vendosim në furë. Dhe me kujdes, ta shumë fillim të radhën tjetër të punës. Fshim pak vëndin, hoqim komplet vështirësin që kishte kjo recetë. Atë. Marim patate vjoll. Ndërko. Marim në tenxhere. Vendosim tenxhere me ujë. E kemi këtu ujë në rrota. Shtem ujë. Atëre fillojmë me patatën vjollë. Ka një shije fantastike, dhe shumë miqë. Kjo patate. Me zinë patate, dhe bëjmë dhe një tartar me domate, salmonit, një pure, dhe me pak filiza. Dhe shumë proftojmë një recetë fantastike. Shpejmë patatët. Dhe si që kemi, i presim. Ishtëm të kuj. Shtem dhe pak kryp. Dhe kemi atër e përgjithu zonja e zotri që jemi duke në ndjekur. Jemi duke bërë salmon të furës, ku i kemi marrë një tranë salmoni dhe i kemi eqë komplet halat, shtyllën kurizore, i kemi bështjellur, i kemi bërë në formë të rumullakët, i kemi lidhë me spangu, i kemi edhe kryp dhe piper mix të mbarë të zi dhe të kuqë, dhe e kemi vendosur në furë me pak vaj ulliri. Ndërko, morëm patatën vjollë, e qëruam, e shtuam në tenxherën që kemi vënë për të valuar në ujë, dhe ndërko, bëjmë një tartar domate të këndshme që do t'ja vëmë për sipër. Ja, pa receta të thjeshta, këto vetëm kosto ka pak salmoni, dhe domatet e verdhe të zeza janë domate sere, janë fare amerikane të mbjellur këtu në Shqipëri, dhe vërtet janë fantastike. Atëre, me kujdes fillim me pjesën tjetër. Atëre, ngrejmë patatë, marrim, se thash patatet, marrim domatën, heqim farët e domatës të zezë dhe të verë, heqim rrënjën, dhe me kujdes, fillim i heqim pjesën e brendshme. Heqim pjesën tjetër, shikonë për dashur miq, gatonin kështu si që unë përja propozoj.
këtë salmon të furës me një tartar domate me patate vjollë të mrekullueshme. Me domate të zinjë. Dhe marrë vetëm tulin. Dhe bëjmë një kombinim perfekt. Kombinim perfekt. Heqim e të. Pastron dhe vëndin dhe fillen në randë tjetër të punës. Ndërko, salmoni është në furë. Recita më të thjeshta të dashur miq që ju gatuaj dhe propozoj nga hëna të premte. Prandaj i them gjithmonë qëndroni në shoqërinë tonë, shikoni recetat që ne ju propozojmë. Dhe vërtet keni për të ngelur të kënaqur. Atëherë, nisim. Marrim domaten e zezë, fillojmë e presim. E presim në kubike. Fillojmë me domaten e verdhë. Të gjitha me rrallë. Me të gjitha domatet, nërko patate zjet, filet o salmonit piqet në fur, ja për thjesht ndishin radhën e punës dhe keni për të ngjelur vërtet shumë të kënaqur të dashur miq. Një receta të thjeshta me pak kosto, jo me, unë nuk bëj këto ajra grosta, gjimkalla ose kakalesë ndryshim që janë me kostot të mdhaja, unë bëj sa më pak kostot, mundohem për të realizuar receta të thjeshta, receta profesionale dhe për kushtet e shtëpis dhe me pak kostot. Atë, ndërko, pasit të mbarim të i fusim, i jabim i të marinua. Janë të mrekullush salat, për salat, domatet e zeza, domatet e verë, me domaten e verë, bëhë dhe salse verë domatesh, që ju vërtet ngelin vërtet të knashëm. Atër, si që shikoni, dashumi shikoni pra, kemi e që fare domatet verë dhe domatet zeza. Shtem pak vetëm kryp, pa kryp, shtem piper zi. Vaj u liri. Dhe i majnë. I majnë. Ate, majnë mente. Ngrim mente, që tjetë e freskët, kur t'ja shtojmë salmonit për sipër. E që dhe t'tahë. Shtojmë dhe mente. Me kujdes, mente, domate të verë, domate të zezë, edhe lëmë për të marinuar. Ndërko, fillojmë me radhën tjetër të punës. Marrim mikser, dashur miq. Mikser. Thank you.
marim dhe patatet. Ndërko patatet kanë zirë, shikojmë pra. Ndërëm dhe pak, ilëm dhe pak, që të zirë. Atëre, shofim salmonin. Shofim salmonin, të dashur miq. Dhe në qa faze e ka arritur. Shikoni pra, dole pak, qa bëjmë të shi? Me nxehtësi që furra ka, të dashur miq, ne qa bëjmë? E vendosim sërish në furrë, e lëmë për 2 minuta, dhe më pas e fikim furrën e lëmë vetëm me ventilim. Dhe të mbaj atë nxehtësi derisa ne që mos tahet lëngjit e salmonit. Atëre, e kemi lëmë, e lëmë për 2-3 minuta, salmonin, dhe qa bëjmë? Ullin nxehtësinë dhe e lëmë me ventilim. Gjithmonë në shtëpijat tuaja, ku pishni mish, pishni peshk, gjitha ku peshku është bërë dhe është gjatë përfundimin, që ju mos i thani lëngjit dhe vlera të ushqyese, qa bëjmë? Fikni temperaturën, shifë se është ndezur tashmë, pas i ka rënë temperatura, e lëmë 2 minuta, fikni temperaturën, dashur miq, dhe më pas, lëri me ventilim dhe të gjitha të temperaturë që furra ka në brëndësinë e saj, me ventilimin ajo fillon ruan nxehtësinë dhe nuk tham produktin dhe ruan të gjithë vlerat ushqyese të saj. Atëherë, me kujdes çfarë bën? E lëmë derisa të fiket drita e kuqe, pasi ne e hapëm dhe i ra temperatura. Derisa e të shkrimë kapacitetet e saj, kemi bërë në fillim fare në të recetë me salmon, me salmon të furrës me patate e vjollë, në fillim kemi hequr hajlat e peshkut, komplet shtyllën kryesore të peshkut, kemi marrë një tranç, e kemi rrotulluar dhe çepë kemi lidhur me spangull dhe kemi vendosur në furrë. Më pas e kemi marinuar kripi perëndisi, kemi vendosur në furrë, kemi bërë patatën vjollë që kemi duke zirë, kemi bërë tartarën e domatës, kemi filit dhe panxharë dhe majdanoz. Tashmë që bëjmë, fikim furën, temperaturën e furës dhe lëmë me nxehtësin që ajo ka përfituar. Dhe në këto momente ne merrim me patatën. Vetëm kjo patate e madhe, shofi, ka përfunduar gjithçka. Atëre, fikim. Fikim. Atër, marim pak ujë me garozhde, ku zjem patatet. Atër, me kujdes marim pak. Do më në që do bëjmë të ashtë dashë mirë, të jedhëm të eqim, të japim freski. Edhe shtojmë. Atër, mente. Bajmë dhe pak mente. Ne fjede me mikser. Heqim komplet ato që ka mikseri. Marrë një luk.
të. Me kujtes, shtem kripën, pa kripë, pa kriper të zi. E përzi. Dhe porenë shikon pra e kemi gati. Porenë e violës e kemi gati. Atër, avash avash, dashur miq, kemi filizat. Ne me filizat u, bëjmë gati për servir e recetës tonë. Atër, patate vjol ka në gjithë supermarketet e mdhajet, dashur miq, quhet patate kineze të shkruetur, kjo është patate vjol, me këtë ngjyrë të mrekullueshme, ju mund ta përdorni për garnitura të ndryshme, për supra, për gjëra, ka dhe kolor dhe ka një shije ndryshme nga patatet e zakonshme. Kemi filiza, mund të gjeni dhe filiza të gatshme, kemi filiza si majdanozën dhe panxharin, kemi domate të verdhë dhe të zezë, të marinuar me pak mente, krip dhe piper mix. Dhe kemi dhe salmonë. Marim një pjatë, dashur miq. Dhe me kujdes e kalojmë këtu. Fiks për një racion të dashur miq. Marim salmon, shkofra, e ka karamelizuar nxehtësia, shfryzuam nxehtësinë që furra kishte, të dashur miq, dhe me kujdes heqim spangun. Duke mendua mos ta prishim formën. Pasi komplet lezeri është te forma. Shikon pra, o gjendë dhe spangu. Në kujdes. Heqim edhe, kalim këtu. Kalim salmonin këtu. Atë. Domate. Dhe tartarën e domates, po sipër. Freski me mente. Dhe me kujdes fillojmë me filizat. Fillojmë edhe majdanozën. Piper mix. Dhe e qënë pjatën tonë këtu. Atër, për gjithë ju zonjë e zëtëri që jeni duke me ndihur në këto momente, kjo pjatë do duke si po është një pjatë gourmet, po është një pjatë për familjen e mrekullueshme. Që do thotë, merë një patate në vjollë, keni në përgjithë supermarketet e mëdhaja, dhe ka kilin për 3.000 lekësh të vjetra, kjo patate, merë një për 4 persona, mund merë një 6-7 kokra, merë një peshkun salmone, keni punë në supermarketet e mëdhaja në departamentin e peshkut, merë një domate dhe kryoni të recetë si që unë e kryova. Në këto 20 minuta dhe 25 minuta, ju mund të gatuni të recetë të jeshtë bukur dhe sakë. Mua nuk në ngrile që ti dhe thjesht për t'ju falenderuar për mëndin, mirë të akopë gjumese një tjetë recetë, mirë pafshim.